Reparti ortopedisë në Spitalin e Përgjithshëm Dr. Sami Haxhibeqiri në Mitrovic është i furnizuar rregullisht me material të nevojshëm mjekësor për trajtim të pacientëve që nuk ka nevojë të presin për shërbime. Ortoped traumatologu Enver Beqiri thot për Kosova Press se në këtë spital mbi 700 ndërhyrje ortopedike janë kryer vetëm vitin e kaluar. Gjatë vitit 2024 kemi kryer 709 operacione, kryesisht nga trauma, domethënë aspekti traumatologjisë. Në raportin tonë ka pas edhe nga ligamenta plastika, edhe nga protezat që kemi bën, protezat gjunit, protezat kordoplës. Ortopedi Beqiri tregon se për pacientët që kërkojnë trajtim shëndetësor në këtë repart, nuk ka listë pritjes. Madje, ata që pranohen si raste urgjente trajtohen edhe më shpejt. Reparti ortopedisë në Mitrovic vazhdimisht është i furnizuar me materialin mjekësor të nevojshëm për trajtim të pacientëve. Listë pritjes tek ne nuk ka. Kurse trajtimi i pacientëve, domethënë ata që i pranojmë nga emergjenca për si raste urgjente, fillimisht i përgatisim me analiza, me konsultime, i bojna, domethënë krejt përgatitja bëhet për qëllimin e operacionit, për operacion. Pastaj trajtimi postoperativ në këto dy dhoma që ishin këtu në raport. Kryesisht domethënë mirë është, edhe me material osteosintetik që përdorim të rastet e traumave flas, edhe furnizimi me barra me material sanitar mirë është, nuk ka ankesa. Ky shërbim në Spitalin e Përgjithshëm të Mitrovicës ka në dispozicion 2 salla operative dhe 2 dhoma me gjithsej 14 shtretër për pacientët, ndërsa janë 7 ortoped dhe 13 staf mbështetës që ofrojnë shërbime ortopedike për qytetarët. Beqiri konsideron se ky numër i të punësuarve është i mjaftueshëm për momentin. Ortoped na jemi 7, teknik kodri mesëm janë 13. Në bazë të kushteve në të cilat ne punojmë, besoj që është numër momentalisht, aktualisht është numër i mjaftueshëm. Pastaj shpresojmë që në të ardhmen hapësira të jetë më e madhe se kjo që ishini, edhe konform hapësirës, edhe numri stafi mjekëve duhet të rritet edhe i punëtorëve shëndetësor të tjerë. Të kënaqur në shërbimet shëndetësore që marrin në repartin e ortopedisë në qytetin e Mitrovicës, shprehen edhe pacientët. Ganimete Mustiu nga Mitrovica, e cila kishte kryer një ndërhyrje kirurgjike në këtë repart, thotë se fal mjekëve, trajtimi i saj shëndetësor përshkon shumë mirë. Mirë kum kalu, mirë më kam pritë shumë, dore e kum operua, me doktor Enveri më ka operu, shumë jam e knaqët. Jo s'kem të lashe mirë shumë, mirë po kalojmë. Spitali i Përgjithshëm Dr. Sami Haxhibeqiri Mitrovic ka filluar punën në vitin 1950. Ai ka statusin si institucion publik për nivelin dytësor të kujdesit shëndetësor dhe është pjesë përbërëse e njësi organizative e SHSKUK-s Prishtinë.